keq të Po, është e vërtetë. O El, Aj, ta bëjmë i bamirësi, e kena ndohë, O, El. kena pak audiencë. o El Parubi, ti bravo të qoftë re. Ata kam thënë dhe kur jam zënë me këtë. Pse mos më dali? Ata kam thënë dhe kur je zënë me këtë. Për Zotin ta kam thënë edhe kur je zënë me këtë që e di se kush je ti e vllai. Bravo të qoftë se ai thoshte do mbyll gofandin dhe unë i thoja di kush është Eli, edhe është burr, nuk është se ky është robqima, a kupton? E di unë këtë. S'munem, rri, nuk ju hiq. Po tashi, ka dje ka hynë për live, tu sha me njerëz. Okej, e kuptoj që janë fëmijë. Okej, fëmijë nuk është, se 16 vjeç ti me fol dit, me më çu dit, i kam shkru disa herë në WhatsApp, i tham që janë këto video që i hamë zë mija, ke halti apo si ke hallin? O më fal, si më fal? Hajde këtu në që se ke hall, që se dhe me të bo shtëpia, që se dhe me fjet në dyshek të mën, hajde rri këtu bërtit, se jam të bërtit të në mimoni të ju, se kam nevojë, jam bi, du me pa rrënë si tjerë. Jo të dalë tu sha me gresa, me që jam të laperat e Tiranës. Të dalë tu sha e këtej të me të pru krevatin të koka. Kjo është shumë ka, kjo është shumë qoj këtë pikë me thonë, e din qa? Stop it. Edhe ja qojmë ato lek diku që ka për me nevojë, edhe ai ka nevojë shumë. Se u po them, ai ka atë inxhinier si kam çuar në shtëpi atij, tha o vlla, tha janë dhe. Krevatin e ka të punë dhe. Burri botë. Se të me dal mu sha në TikTok. E kuptoj që ja fëmijë. Doni baba i vetë mram në ullim, to e po, zide ku është. Falim nesër në. Po këto intriga që bëjnë këto, do jera turp për atë laperin atje që hyni tu sha, edhe për ato që e kanë fut atë me bëmin punë, se mu më kanë fut për një, mu s'ka, mu s'jam tu mu sha me njerëz. As nuk du mu sha me askë. S'pa të kjo, ja. Hy me një mu sa të mundem, ka me hy prapë, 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 nuk më intereson apo, ato lek nuk hinë që këtë. Unë s'mërzitem, ai bëhet lek e këti djallit as si bëhet, mu s'ma nin, sa janë bë, 7.000, 7.000, po na vëlla, 7.000, e kështë blej televizor. Mu s'mu s'e kam problem, nuk hynë lek në xhep tani. E është, qa bëj e bëj, Petriti mu një mirë, Sokoli mu një mirë, e bën ai lashin 100 dollar, që ta të them zoti dikun. Unë kam dhënë edhe ka 10.000 dhe ka 20.000 dollar GoFund. Po. Që janë njerëzit i din, janë shkon shit me GoFund e të paqëm. Po, e vërtet. Sa kam dhënë në për njerëz pa i njoh, pa i ditë. Në Amerikë, në Shqipëri, në çfarë. Ky, qoftë se doni me e vazhdu, e vazhdojmë. Ky s'do me e pa mo në si live, kjo kun. Hiq. Ky më ardhë tu me ne aty, me hap kamerën me zerët babën e vet prap. Tash aty me fol i ati, a kanë nevojë me o bë shtëpinë apo s'kan nevojë? Fiks. Aty ty, dali aty ka rrit baba i vet, po flasin ai për këtë, okay, kjo është gjendja, a ke këtë nevojë o zotni apo je mësuar? E ashtu dhe me ne ashtu. Si, Mirë mbrëma. Dolce, qa po bën? Si je? A je mirë? Mirë, qa bën ti? Ej, Ja, më thuaj. Pash ishte live për zotin, jam ndjen siklet me ty çava dje për dje ko se mërzite i çik me thënë drejtën fole keq. Fole keq. Unë isha se unë jam karun, pak a shumë nëse se ke identi, ose po ta them unë. Për zotin erdha me thënë se të kam pa nja 2-3 herë live. Po më dole tash që ishte live e thash thirr, i ta thirr këtë gocën e thash se më erdhi keq e çava, po problemi është kështu, që unë thirra, thash se të kam pa në për live, e di që ti si e kategori jonë, është kategori e Rika, është kategori këtyre. Edhe më erdhi keq me të pa live me Farin, pa ditë se me mu. Po hyre me mu e bën e muhabet. Edhe në herë e bën dhe në herë dhe se bën. Po me hy me Farin, për mendimin tim, çfarë do lloj goce që hy me Farin është e degjenerume. Edhe unë do të thosha, o Dolce, je goce mirë për zotin çfarë do me këtë ti ma preve direkt se çka ke ti dhe unë çava do më thënë që Jo, po mos ja fle, qa je ti Greca. O Greca, e ke shumë gabim, se edhe po të të kisha thënë unë ashtu, ti gjithsesi nuk është justifikim që të më shash mua e para. e Ore, dyta. nuk është justifikim, Unë më le të mbaroj sepse të dëgjova kur fole, një sekond. E dyta, kur unë hyra aty, thash në përgjithësi ishit ti dhe dy të tjerë. Edhe thash mirë mbrëma, si jeni? Kash, pastaj që më shajte ti mua është përgjegjësia jote, o Grec. Ore, Nuk unë për përgjegjësi këtë- unë, nuk kam faj unë. Jo, e Ti sekondë. ndoshta ke qenë i stresuar, Jo, jo, nuk kam ndoshta qenë i ke pas stresuar. ai problem. Unë nuk kam qenë i stresuar fare për Hajde zotin. nga hiç Grece, ne njihemi, Pa. edhe pa, ne jemi njoh para disa muajsh, ti e di që ne njihemi. Për kokë të vllajt unë s'maj Unë të mend kam as ardhë ke live, ti më ke ardhë ke live, ja kupton për kokë kështu. familjes, për kokë familjes unë s'maj mend asgjë gjë nga ty, veç dje të kam pa, kështu që jena përplas, edhe të kam pa para 3-4 Mos ditësh. gënje, mos gënje tani, mos Për kokë, për kokë të familjes nuk të maj mend, pasha Allahu. Mu Po bëf gënjen, kancer. po gënjen o njerëz. Or jam tu të betu në Allah. Nëse. Mos Edhe tash të kisha pa para 2-3 ditësh live, të komentova te live, ja po s'është kështu. Po. Edhe kisha pa dhe herë tjetër dhe mu duke kështu, s'mu duke si këto llumat e ku di gjë unë kështu kot kot edhe unë isha tu fol me këtë, edhe unë nuk është se ta përtoj shumë se unë du goca në live për me tall trapin mër. Nuk du goca me i fol, o dolce çka ke bëja i lodh mirë, po ti greca mirë, thojnë ta këtu poshtë, esh na çat karin e dy ne kena hallet tona gjë dhe t'juja, na shajnë të dyve. Unë du ne i gocë me bë show, me tall lesh, me argëtu. Po duke e marr parasysh kush je do të thosha që ç'a do ti me këtë ti më thej mu ç'pun ke ti dhe unë me time do e thosha ikë çif sharop të kështu. Jo, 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 Gabimi im, po, po jo pra se, jo, Grec, mos gënje o Gabimi- burr, se e shih si djalë, unë kam shumë respekt për ty, Ore, ama gabimi- mos gënje, please, unë e kam live-in të regjistruar, nuk të ka thënë askush ç'pun ke ti, e para, se- edhe të ta kisha thënë ç'pun ke ti, prap ti s'duhet ta prishe falo- fjalorin dhe ti e di, Për okej? këtë- Tani unë të kam falur, rri i qetë, jemi në rregull, okej? Ore, jo për jo për të nejtin qetë, të kërkova falje unë se unë ndjeva siklete, po jo për të qetë ose kështu ndonjë gjë, se ti je gocë e mirë shumë, unë do me të pas shoqe ty, nuk do me të pas armike. E si që a do pagu, a do pagushi kafe? Vetëm një kafe do mo. Po, një kafe. Kafe ujë. 2000 Jo, jo, lekë. 2000 lekë. Okej, kafe ujë. Ah, Po. Okej, ik për qafoj do të gjomi mrapa. Se veç për këtë thirra, se jam duke u marrë çik me njerëz. Faleminderit. Ciao. E, çun me sedër, e, çun sedërli. A, çun sedërli, si ditë të kërkosh falje ty ku duhet. A, si ditë kërkosh falje ty ku duhet, i mër dallavere gji. A, si di. Ky nuk të shet, dhe ky më qasi ke nevojë, jep shpirti. O Fire, o Fire, një sekond. Nuk e do të bëj audiencë, po e di se çfarë vlerash kam unë. Një sekond. Jo, nëse na të fol këtë ti Ilda Cërriku, unë mendoj se këta ta mbyllin këtë kofonin, këta lekë e japin një njeri që i duhen vërtet, ai nuk i meriton, edhe unë të hishem për këtë. Ore, jam dakord me ty, po më dëgjoj vetëm një sekond. Sepse se me lidha si gjë, ma ti Ilda Cërriku, keni drejt, Mirë, mirë e ke, Mojsi. Tim Eli tani pi eri fut 5-6 shok në grup në WhatsApp, shtëpia Mirë e ke, Mojsi Doda, me myrë se jeni 7 vet, aty keni bërë 7000 euro, ndani nga 1000 euro të 7. Qeni plan i dikuj që ka inati i Eli. E kupton, ju thoni shi qyr. Ç'pun ka Aureli pse po i shiu në rob fajrin, ndërsa s'po kuptoj unë. Edhe mos i Ç'pun ka Aureli pse po ja shiu në rob të fajrin? Ç'a hyn Aureli këtu? Gjithë plani, e do kuptuar unë se pi viktim. Ju thoni shi qyr që e shava, unë jeni 7 veta, merrni në 1000 euro, jeni në rregull ju. Pres, Ç'pun ke, ju plasi kar, ju thoni shi qyr. E di si jeni bë ju. Shia robt, bie lojtarit e Juventus i jepni penallti Realit. Ç'pun ka Aureli me mua plak, s'është vllai im Aureli. që atjera është shtëpia mre. Unë atë kupton edhe kush e ka nxit atë se çfarë kresa, se e ka nxit dikush atë. Se ai vetë nuk ka me vëmendje vet. Mos ja ze emrin ma ti fajër, shiko tani. Unë Ja mendoj ma se... fole 500.000 lekë gjithë nga do të me dole me shose, jo të Bravo, ai ka me na sha dhe nesër nerdi. Unë mendoj Po, le se... të shojnë. Një pres me fsho, asgjë tjetër. Ose, ose me Ja vra po të goli live kjo sa të një. Ai 500.000 lekë me shoj. Ora që na, o njerëz, ai që na më kur me i mu shajt mu po ne, në mu po para gjithë t'ja bëjmë një shtëpi atij se ne nesër vjet Karin bie dhe Rizvan, tjetë për ty. Mu fik telefoni, vari Karin, po të marrë që këtu. Merë ky çuni që ka Instagramin tim i shifsharëm. Me ge klas mër baba, kupton ti? Me ge klas mër bab. Flok deri këtu thot janë i mirë pritur të çaj. Po ç'pun kam unë me ty, o ge klas mër bab. Unë të kam fut bllok se nuk të shoh dot me sy, as beson. As beson, na. Tregoj vlla jot, ja. Ja, po je, sa e kapa telefonin. Unë të kam fut bllok se nuk të shoh dot bezdi më jep më jep antipati kur të shoh aty para në telefon ç'punë kam unë me të sha ty mër burrë ti je rob zoti me u ça ty mu vjen na na unë s'trej e qifsha rot veç unë s'di me rrejt ku shifet kjo na bllok shifet e blloqet je ngjit me këtë aty vlla je ngjit me këtë 16 vjeçarin më të madh se nuk ju shoh dot Nuk e shoh oj, o po po si jeni, ja, shife ku je. Se po t'jesh do thoni unë ke bë tash ja, këto janë blloqet e para, të funit, a kupton? Shife me G klas mër bab, që më preti mu me të sha unë ty, me G klas mër bab. Po ç'pun kam unë me të sha ty, shife ku je ti, je ngjit me 16 vjeçarin më të madh, se nuk ju shoh dot, ju kam shumë bezdi më, a kupton, ju kam shumë bezdi, më priske ti me më sha mu ikë, dreqt më rrafësh ti mu. Larg hasmave, re. Larg hasmave. Jam të kërku, ta dish. Larg unë s'du unë as më ri me ty, por ju që jeni, ju keni dhënë gjithë vepra, vllai, gjithë. Gjithë vepra, gjithë fakte, jeni të shpun, ka, na, shi ku je. A shef, 16 vjeçari më i madh, me G klas mër bab. 16 vjeçari më i madh, me G klas mër bab. A e shef ku jeni, ja, shife, me G klas mër bab 16 vjeçari më i madh, shife. Shif që kur ja kam bë bllokun, që ta kesh parasysh ti. As më ke bë ndonjë gjë, a e shef, as më ke bë ndonjë gjë, as të kam bë ndonjë gjë, por nuk të shoh dot, të kam si bezdi kur më del aty para në telefon, o aq bezdi të kam, o aq bezdi të kam, nuk më ke bë asnjë gjë, nuk po të shaj, as nuk po të ofendoj, thjesht të kam bezdi me të pa si rob. Ti thu tashi me më sha ti mu. Tallkarin ti. S'ka hy Aureli live, ça thoni, nuk ka hy Aureli live, burr. Ti thu pres unë me më sha ti mu, po ça me të sha unë ti mër bab. Ti si e për të sha mër bab. Nuk është live Aureli. I ngjan halla jote? Ike fare të të... Një sekond. 50.000 dollar GoFundMe, ka 10.000 dollar për familje, me gjithë 5 familje ku janë prej me nevoj, edhe me mbyllë si kurta. A jam gabim, a jam keq. Unë menoj për vete, tërheq, pastaj ju e dini vetë. Kur ti jesh në hall që ka dikush një hall, O, Viktor, të, a, a, a kupton shqipën që thon? po e unë kuptoj. Jam tu tërhek, jam tu tërhek prej këtij që... Tani, a, a do me më thuj një sekond ta them diçka. Unë mendoj që Shi Mojsia thot ishalla e myri GoFundMe thot marru në një mishe. Jo, po jo, shi çfarë thot, Tani kaq thot ka 1000 euro, thot 7000 euro, ka 1000 euro. Shi gr... Ai që na i bën këtë ta po Falni më shumë, Falni pak, falni pak ju lutem, falni pak. Ata themi më burri fjalë që i ka më burri. Po e, çdo mundësi që i ke, ti përdor. Shi ça robqimi është ky fajri, shi do me bëj intriga. A kur do që të vije? Shi ça robqimi është ky fajri, pjell motra, shi ça thot, shi ça thot, pjellin e lolës tate them, or qifsha rob në pjell. Që ato fare, Ç'pun kam unë me sha Elin, o varikaris çun, pse i bën intriga mër qifsha rob, se s'është El Parubi me i bëj intriga, o qifsha rob, se është çun rrugë, është çun gangster. edhe Me rob shtëpi është çun i mirë, po mos u bëj rob qim burgu tu i bëj intriga Elit, thot kështu, thot ashtu, se s'po them asnjë gjë, o qifsha rob në pjell. Nuk kam punë me fol keq për Elin, as kam fol as do fol ndonjëherë. Madje, kam thënë që Eli është burrë, edhe po e mbylle ti Nuk kuptove ti mu që të thonë. Unë thash, kam njerëz që kanë hedhë lek në GoFund, edhe që kanë pas me hedhë edhe kanë me hedhë. Edhe u konsultova me ta, i 45 Telefon privat, pra atë e kisha mikrofonin e greta. Edhe po më thojnë, vazhdoj e GoFundin, po jo për të njëjtin njeri. Gjajni 5 familje, ta bëjmë GoFundin 50.000, 5 familje që i kanë nevojë nga 10.000 dollar, t'ja çojmë, Po, edhe po. u mbyll ky GoFund. Po. Kështu na Ai Edhe unë. zotëria, ai zotëria të rrinë me gresën edhe të rrinë dhe Bravo, kështu na rregull, se po. O El, për zotin a El je çun i mirë shumë. Thoni fjalë fundit unë. Për zotin a El Parubi je shumë çun i mirë. Po ça lidhe ka ai me mu më vlla, nimojeni se gjynah mër burr. Ju nëse e keni nis Për zotin nuk ka lidhe me mua o El Parubi, nimojeni se gjynah. Se kështu i nimoni njerëzit ju, o rri me mua ose unë të bëj këtë. I bën shpejt që atij djalin, nëse e keni nis mja bë. Unë për mendimin tim them që ta çojmë deri në fund. Bravo Petrit Loku, bravo të qoftë. Me rob shtëpie bravo të qoftë. Që sa herë i shkruaj ma bjer, po të lutem. Po ndoshta i vjen marrë me ardh atij to vlla, sa janë. Bravo Petrit, bravo të qoftë. Ju lutem. Bravo Peçi, se Petritit shkurt i thirrin Peçi. Për ju që keni ndonjë Petrit atje në fshat ose në qytet, Petritit shkurt i thirrin Peço. E ke për respekte Peço. Të rujt Allahu madh. O Peç, respekte. Unë i kam fajet, po ik mor të qifsha rob pidh. O rob qim, ça faj kam unë re pidh motra, Aureli nuk e po plak, fari po t'jetë për faj, Aureli shkret për hatër, fari më shante mu me rob, mëngjes Aureli rrinte live me atë, a jeni tu tall karin ju apo çfarë? Hajde tani më i më vlla. Po këtë të lutem se, që jeni? Ky live nuk del falso, va, se na ato lek që janë janë. Thuj e El Parubit, fute Grecën, thuj 2 minuta. Shkoj thuj fute Grecën 2 minuta. Na thuhet i falsa thuhet si. Që falsa Thuj i thoni Elit, thot Greca fute 2 minuta thuj. Keshës për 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 I thoni në njeri që e ka shok. Kush e ka shok se e mbyll live-in unë i shkoj 2 minuta për respekt. Po mirë, më të meni. Okej, po shumë. I kena hiq sa e pune, hajde tani më. Përtej. Jo më përtej se kena hije kur e marr vesh se. Fute Grecën 2 minuta i thuj Elit, për po keni Nuk bën më se mirë e ka që ai që ai Viktori o kam i ndodhur çat Viktori ose ka Nuk futem unë me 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 ndihmu atë si si desëm delikat që më shon me më shon me familjen. shajtë, ka me mërë fam, ka me thonë ju shisha rëp këtve. Po le më ndane or vlla, kur tani më shë nuk kanë ai gjë. Gresa shoje piloni e kam pa unë e kam qunë, ka thonë rëp t'ja shifsha. Mirë vlla çko. Po e jam pa të një fjalë Po, për She si bën ky fajr rob qiri e resi. Natën e mirë prej Petrit Logut, të rujti mo. Si bën ky fajr rob qiri e resi çun me sedër më ja qifsha motrën. Shana i thot po ti ke sha gjysmën e Shqipërisë mër të qifsha rob ngoj. E fajr. Pse i do ikë ti tash? Ha? Pse i do ikë? Unë du që të, unë du, unë du me, në qoftë se doni ta, ta nisim GoFundin, si që ka nisë El Parubi, prej Okej, gosh. shumë deri t'i fusim, deri t'i fusim qatë familje mrena më shtëpi. Përtej, përtej, një sekond, okej, në rregull. Me e nis si që kena nis, ti thu ti. Po. Që sa jam të shkruar. O komandant! Ta hëngsha zemrën se veç veç ty të kam kruni qifsha rob. A beson që vetëm ty të kam i qifsha rob ka beku zoti. Me rob shtëpi më ka beku Apo deshe mi vjell lek të GoFundit Aurelit. Ë? Ta qifsha afisin. Po ti e pill motrën më qifsha rob të shtëpisë, mësu me kanë mësu ti po. Kalo ka ka, ka brazeri ja kalo. Kalo se e din ky brazeri këtu me kënd kam baj unë, se unë s'flas shumë. Si ka mundësi mor ja qifsha motrën pidhe Jason tu msha me rob me fis me motrë dhe unë rri në mes Tiranës ai thotë do të qi rob do të qi motrën. Si ka mundësi? Po s'ka më çfarë me bë për këtë familjes veç se Po, i bën kam kot me nxjerr, vdekje. po, vlla, i kam nxjerr videon e motrës tuare duke u qi dhe prap rrim sha. Po hajde më kap mor qifsha motrën pidh. Fix. Hajde se vjen brazeri jot mu qifshin jo të grecën vdek një e nan. Po ta bëj me ve Jason, dash mere për vari karin, dash mere si dush ti, ta na Vlla, dhe publiku. Po di me ta thani fjalë, për kryet mesave. Dhe mos visha midis Tiranit me ja qi nerin e familjes me, me blujt në kallash, jam marrë opqimi. Merreni si doni. Për ty, Unë të thirr dhe kur kam 4000 veta dhe kur kam 400.000 veta, nuk ka kari se je çuni i mirë. A kupton? o bro, ai nuk ka Edhe një ke, tema ke bro. i gjë, ke i gjë të mirë, ke i gjë të mirë vllai se dhe kur s'jam live vetë, unë rri kaloj kështu nëpër live e të shoh që gjithmonë më nuk më hedh poshtë. Nuk ka lidhje mbrona s'ma nuk më hedh poshtë. Edhe unë njerëzit që s'ma harrojnë i du. Kurse këta robshimat ja unë i marrin grejt, tash unë bëra luftë, u shava me farin për Aurelin, Aureli rri live me farin. Po, e kam pa nanën e modër, gabim e karë. Për kokë të familjes kam dalë unë. Okej, okej, do pe jusa, okej. Kam dalë unë e dje kam folë o vlla, për kokë të familjes edhe i kam thonë, nuk di gjam a e kin gjuhë si muhabet. I kam kam gjuhë. thonë vdek nana që një i Greca është i djalë o vlla, që nuk është djalë që ka racizëm, i, i respekton e i një më njerëzit që se e shef që s'ka gjë më shpirtit Po, ka fukare, i mon me Sa rroba, i interesi, mon me bukë. sa interesi kam unë nga ty? Ti me 8 veta live, unë me 4000. Na Big As Mafia ti ça ma interesi interesi. kam unë? Na Aureli ça interesi kam unë? Na, o vlla, ma gjej një që ka qenë shok edhe shoqja ime që ka ik nga mua është bë mirë. Ma gjej një. Ka ik Erika ka ngel si robqime. Ka ik Jona ka ngel si robqime. Ka ik Angel Sosa ka ngel si robqime. O vlla, kush ka ik nga mua se unë si njerëzit nuk janë kara, më shohin mua dhe tyre. Kur më shohin që unë jam si robqim, tall ty. Bëj degjeneroj e gjitha, kur ndahem nga ty unë, thonë ato, ky Jason çun i mirë, po ky robqimi i ram qafa, kupton? Po, po, normal, po. Po kokë të familjes, je djali, je djali më i mirë, më ta hoq zemrën vllai, po lëna mos janë robqima. O fire ta qifsha fisin, o qifsha ne. Bëje, bëje, bëje i video të e sha. Ik, du fort. Ciao, haj. Të fusi dikë. Ma thirrni pak këtë Dolce Vitën. Ma thirrni pak këtë Dolce Vitën. O vlla, s'ka maru akoma me fajin, po prit. Greta! Përshëndetje! Jam mërzit shumë, po erdha veç me të pa që t'u qetësoja e çik. Faleminderit shumë, po pse je mërzit? Kush e mërzit? Po mërzisin këto TikTok më herë, po kur mërzitem unë të shoh në gjë të bukur e thash po të fus të shoh një minutë dhe t'iki. A, po e di, e di që ki që me më përshëndet, faleminderit shumë. Ti këtu fort je gocë shumë e mirë. Faleminderit edhe te gjithashtu të. Ja. Ja, do filloj tash i Big Brotheri, kush është ajo e... Qjera. Do e hedh mo vlla, po prit se më mbyllet TikToku. Vdeksha unë për xhelozet e mia, vdeksha unë për xhelozet. Kush është live mo vlla? Okej, shpërndaja o fantazma, shpërndaja mër bro, ta e kari ty. Ore mos të rrodhet kari, më ke mu prezent, ça të doj kari. Shpërndaja mër rëpshimit. Aureli. Hajde pak live. Hajde pak live. Futu i çik live. Okej. Kush do marrin telefon Eli? Hajde thuj, thuj të ma çoj live-in. Ma çoj live. Ti shifsha rop ngoje fire. Ore me Elin fol kur du nëse Eli është Eli është burr. Vogël, ta ke të shtat ku me ti. Ma që ka dorë.